Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Po ju thinjen flokët, këto dy përbërës që keni në shtëpi, bëjnë mrekulli. Kjo pije ka aftësinë për të kthyer flokët e thinjura në ngjyrën e tyre natyrale, falë përbërësve të fuqishëm të cilët kanë përfitime të mrekullueshme shëndetësore. Për më tepër, kjo pije është një pije e mrekullueshme me përfitime të mëdha shëndetësore. Gjithashtu është shumë e mirë edhe për njerëzit të cilët kanë probleme me shikimin. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë 200 gram vaj far liri, 3 copa të vogla hudhër, 1 kg mjalt dhe 4 limon. Udhëzimet: vendoseni limoni dhe hudhrë në një mikser dhe përzieni mirë. Më pas, shtoni vajin e farës së liri dhe mjaltin dhe përzieni përsëri. Vendoseni përzierjen në një enë qelqi, mbylleni mirë dhe më pas ruajni në frigorifer. Si ta përdorni? Merrni një lugë nga përzierja gjysmë ore para çdo vakti 3 herë në ditë. Rekomandohet që të përdorni lugë druri. Harrojni thinjat e flokëve me maskën me një përbërës. Shumica e grave kanë frikë nga paraqitja e thinjave, që është një sinonim i plakjes. Në fakt, në treg ka shumë gjyra të flokëve të cilat padyshim se munden të mbulojnë thinjat tuaja, por megjithatë ka edhe efekte të tjera anësore. Prandaj, nëse e urrini faktin se flokët tuaj po thinjen dhe dëshironi një zgjidhje natyrale për këtë problem, atëherë kjo maskë është ideale për ju. Ky tretman natyral do t'ju ndihmojë ju që t'i thonë një lajm të mirë flokëve të thinjura. Kjo maskë e mrekullueshme do t'ju ndihmojë që të arrini rezultate shumë të mira dhe të shpejta në efekte, duke përdorur edhe përbërësit të cilët me siguri i keni në shtëpi. Përbërësit dhe gjëra që juve do t'ju duhen: shampo dhe balsam për flokët. Ju duhen 6 patate, 2 litra ujë, tigan me kapak, një shishe e zbrazët e shampos dhe një kulluese. Si të përgatisni këtë maskë? Fillimisht pastroni patatet mirë dhe qërojni ato dhe lëvorët e patates vendoseni në tigan bashkë me ujë. Lëreni që të zdjenë për rreth një orë dhe më pas lëreni këtë përzierje derisa të ftohet. Kullojeni kështu lëngun e përftuar dhe vendoseni në shishën e shampos. Lani flokët me shampo dhe balsam ashtu si që veproni zakonisht. Pasi të lagni me balsam me shumë ujë, vendoseni ujën mbi flokë të patateve, masazhoni gjithashtu flokët dhe skalpin me lëvizje rrethore. Pas kësaj mos të shpëlani flokët, lëreni të thajë në mënyrë natyrale ose me tharse flokësh. Këtë tretman përsëriteni 3 herë në javë dhe ju shumë shpejt do t'i harroni thinjat. Luftoni flokët e thinjur me maska natyrale. Edhe pse një problem gjenetik, thinja në flokë munden që të eliminohen me disa maska natyrale të cilat kanë dhënë rezultate pozitive. Flokët e thinjur, siç dihet, nuk kanë lidhje me moshën dhe vitet. Thinjat e para shumë njerëzve u dalin qysh në të 20-at e hershme dhe zgjidhja me një hershme është gjithmonë në lyerja. Nëse kjo e fundit nuk ndodh në disa raste, ka ende mënyra si t'i zhdukësh thinjat ose të paktën t'i bësh ato të mos duken. Fillimisht thinjat vërehen në zonat të caktuara dhe deri në fund të viteve 50, mesatarisht 80% e flokëve janë të zbardhur. Këto maska do t'ju ndihmojnë ju për të rikthyer ngjyrën e errët të flokëve tuaj dhe për të parandaluar shfaqjen e mëtejshme të thinjave. Çfarë të konsumosh? Zakonisht dermatologët këshillojnë që flokët e thinjur duhen trajtuar vazhdimisht, por edhe ushqimi ka një rol tepër të rëndësishëm. Për të shmangur flokët e thinjur rekomandohen ushqime të pasura me acide yndyrore omega
Vaj ulliri, avokado, fruta të thata si arra dhe fara, si edhe ato të pasura me vitamina B dhe E, magnez dhe zinc, vaj ulliri dhe mjalt. Përzini në sasi të barabart vajin e ulliri dhe mjaltin. Pasi t'i keni përzier mirë, lyeni flokët deri në rrënjë me të gjithë këtë masë. Mbulojeni më pas kokën me një qese plastike, hidheni një peshqir të ngrohtë dhe mbajni atë për 30 minuta. Më pas, lajni flokët si që bëni zakonisht. Përdore këtë maskë të paktën një herë në javë. Gjithashtu, ju mundet që të përdorni dhe maskën me lëng limoni dhe vaj kokosi. Përzieni po në sasi të barabarta, vajin e kokosit dhe lëngun e limonit. Kjo përzierje është mjaft efektive dhe për parandalimin e thinjave dhe për rrënjën e flokëve. Gjithashtu, duhet të keni parasysh se kjo përzierje duhet të përdoret vetëm një herë në javë. Piper i zi, kos dhe vaj bajame. Përzieni mirë 1 gram piper të zi, gjysmë më filxhani me kos, gjysmë më lugë çaj, lëng limoni dhe vaj bajame. Lyeni flokët që nga maja në rrënjë me të gjithë përzierjen dhe mbajni për 30 minuta. Përdoreni maskën një apo dy herë në javë. Kafe, kos dhe uthullmolle. Për këtë maskë duhet të përzihesh gjysmë filxhani kafe, një filxhan kos natyral dhe një lugë uthullmolle derisa të përfitosh një masë homogjene. Pasti t'i keni larë flokët tuaj si zakonisht, aplikojeni maskën nga rrënja deri në maja dhe mbaje për 90 minuta. Rekomandohet gjithashtu të përdoret dy herë në javë për 5 deri në 6 javë rresht. Gjithashtu ju mundet që të përdorni edhe maskën me piper të zi, kos dhe vaj bajamesh. Në një enë, shtoni 10 gram piper të zi të grirë, një lugë gjelle me kos dhe një lugë gjelle bajamesh. Lyeni flokët që nga maja dhe deri në fund dhe sugjerohet që kjo maskë ta lini të veproj në kokën tuaj për plot 30 minuta. Përdoreni këtë maskë një apo dy herë në javë dhe ju do të filloni të vëreni ndryshimet që në ditët e para. Gjithashtu, sipas ekspertëve, një maskë tjetër shumë efektive për thinjat në flokë është edhe maska e cila përbëhet nga tre përbërës, si që janë kafe, kos dhe uthullmolle. Për këtë maskë, ajo çfarë ju duhet të bëni është që të përzieni 50 ml kos, një lugë kafe e pasdjerë dhe një lugë uthullmolle, derisa të përfitoni një masë homogjene. Pasti t'i keni larë flokët si që bëni zakonisht, aplikojni maskën nga rrënja në maja dhe mbajni atë plot për 90 minuta. Mbështillini më pas flokët tuaj me qese plastike ose dhe me një peshqir. Lani më pas flokët tuaj me ujë të vakët dhe në fund, thajni ato në një temperaturë ambienti. Mirë po, duhet të keni parasysh se nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne gjithmonë ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.